Sinqerisht, një nga qëllimet e këtij emisionit pasdites rreth njerëzve të njerëzve është që edhe cili mundësi që ju të shihni shfaqje të mira teatrale, jo vetëm në Prishtinë, por kemi sjellur rëfime edhe për teatre të tjera nëpër Kosovë. Po një tjetër qëllim që ka ky emision është që t'ju informoj për mundësitë për studiuar edhe jashtë vendit. Dhe këtë e kemi bërë. Kemi rëfyer sa po ka pasur bursa, apo mundësi për bursa, apo alternativa interesante e shumë të mira për të studiuar. Qoftë në Gjermani, qoftë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kemi rëfyer edhe për vendet të tjera. Por, sikur nuk është shumë në përgjithësi e popularizuar ideja për të studiuar në Francë, po flasë në vitet e fundit, por në të kaluarën tonë, i numër i madh i njerëzve, madje edhe i njerëzve me renome në kulturën tonë, kanë studiuar në Francë. Aktualisht ka student nga Kosova, të cilët janë për studime në shtetin francez, një shtet në cilin ka mundësi dhe alternativa shumë të mira studimesh. Këto alternativa janë shpalosur që të bën akoma më të mundshme dhe më të qasshme për shikuesit tanë dhe se cilin që do thjesht të njoftohet dhe të ndjek procedurat që të ketë mundësi ndoshta pse jo së shpejti të filloj studime atje. Të gjitha janë bërë të ditura përmes një ngjarjeje e cila është organizuar sot në Prishtinë dhe që vije si pjesë e aktiviteteve të përgjithshme në kuadër të javëve të frankofonisë në Kosovë. Fuqia e pestë ekonomike në botë, Franca mbetet vendi i katërt pritës në botë për studentët e huaj. Aktualisht, në këtë shtet studiojnë 280.000 student të huaj. Regjistrimi në një institucion francez të arsimit të lartë është shumë i thjeshtë dhe shpenzimet për regjistrim në universitet dhe në institucionet tjera publike janë nga më të ultat në botë, ku pjesa më e madhe e kostos reale mbulohet nga shteti. Studentët e huaj janë të barabartë me studentët francezë për të përfituar nga ky mekanizëm kombëtar, që garanton edhe cilësinë e diplomave franceze. Këto dhe shumë detaje të tjera se pse studentët kosovar duhet të zgjedhin Francën për të studiuar u prezantuan sot në Prishtinë në konferencën të studiosh në Francë, të organizuar në kuadër të javëve frankofone. Bonjour à tout le monde et merci d'être venu. Më vjen mirë që keni ardhur në këtë numër kaq të madh për t'u interesuar për studimet në Francë. Agjencia Campus France është krijuar nga Ministria e Punëve të Jashtme të Francës dhe ajo e arsimit me qëllim të promovimit të studimeve franceze në vendet e tjera. Përfaqësitë e kësaj agjencie funksionojnë në 121 shtete në botë dhe shpresoj që një hapësirë të tillë ta kemi së shpejti edhe në Prishtinë. Por meq në Prishtinë nuk kemi aktualisht një zyre të tillë, ju mund të na drejtoheni ne në Shkup, sepse roli ju në shoqërimi studentëve që nga ideja për të studiuar në Francë deri në nisjen e tij për në Francë. Besoni se ka shumë arsye pse ju duhet të zgjedhni Francën për të studiuar, të cilat padyshim se do t'ua prezantojmë në momentin që ju të na drejtoheni neve. Në këtë takim ishte edhe Dafina Bytyqi, kirurge ortopede, e cila ka studiuar në Francë. Ajo tha se ky shtet të mëson se si të jetosh. Në Francë puna nuk shoqërohet me stres, është sendi i parë. Domethënë, sendi i dytë është që francezët janë njerëz shumë të edukum, edhe nuk ka shans me pa me taku një francez ose një kojshin, pa thonë mirë dita, faleminderit, t'lutem. Sendi tretë është të mësën me hongër kadale e me hongër mirë. Me të vërtit, masit që ndroni në Francë, kriteret e juja për ushqim kanë me ndryshu. Ata ju siguraj. Keni më mësu me shiju artin, me shiju kineman, me shiju muzikën. Në aspektin profesional, unë personalisht pse kam vendosur me studiu në Francë, është se Franca është djepi kirurgjisë. Franca, edhe pse nuk e marrin me stres punën, janë mjaft inovativ, janë mjaft kreativ edhe e kryjn punën. Të gjithë të interesuarit për të studiuar në Francë, informacione do të mund të gjejnë në faqet e internetit www.campusfrance.org apo në www.ifs.mk.